subscribe kanalin Pika Informimet që të njoftoheni me lajmet e fundit. Kina është kritikuar për mënyrën se si e ka menaxhuar situatën me pandeminë. Që nga paraqitja e rasteve të para të raportuara me koronavirusin e ri, që e shkakton sëmundjen COVID-19, një ekip i Organizatës Botërore të Shëndetësisë ka qëndruar në Kinë për të përgatitur vizitën e ekipit më gjerë të ekspertëve. Shefi i programit të urgjencave në Organizatën Botërore të Shëndetësisë, Mike Ryan, tha se ekipi ishte shumë i kënaqur me bashkëpunimin e zyrtarëve kinez deri më tani. Por shkuarja dhe vendosja e një ekipi më të madh do të kërkonte kohë. Të premten drejtori i përgjithshëm i OBSH-s, Tedros Adhanom, tha se dy ekspertë OBSH-s po shkojnë në Kinë për të bashkëvepruar me shkencëtarët atje, për të studiuar transmetimin e koronavirusit nga kafshët e njerëzit. Por derisa vazhdojmë të përballemi me pandeminë, po ashtu përkërkojmë origjinën e virusit, tha Adhanom, duke u adresuar në një konferencë online. Masa e Organizatës Botërore të Shëndetësisë vjen në mes të një kritike të ashpër nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e saj, se po kërkojnë hetime për origjinën e virusit COVID-19. Veprën që zemroi Pekinin, shefi i OBSH-s, po ashtu tha se ekspertët global të shëndetit do të përgatisin një plan shkencor me homologët e tyre kinez për të identifikuar burimin zoonotik të virusit COVID-19. Kritikat më të mëdha ndaj Kinës janë adresuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti i tyre, Donald Trump, ka akuzuar OBSH se ata po fshehin informacione së bashku me Kinën rreth pandemisë. Organizata Botërore e Shëndetit i ka hedhur poshtë të gjitha akuzat. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë numrin më të madh të prekurve me COVID-19 dhe vdekjet më të larta, prej 3.770.138 raste dhe 148.065 vdekje, dhe raste aktive 1.886.675 raste. E ndjekur nga Brazili dhe India, shtetet të cilat kanë kaluar numrin prej miliona të prekur. Që nga shpërthimi i COVID-19 në mbar botën, nga ky virus kanë humbur jetën pothuajse 600.000 njerëz dhe rreth 8.4 milion njerëz janë shëruar. Shefi i Organizatës Botërore të Shëndetit tha se shkencëtarët duan të mësojnë në lidhje me përparimin e bërë në kuptimin e rezervuarit të kafshëve për COVID-19 dhe si se mund janë gjitë të njerëzit nga kafshët.